Na akuzojnë se kadria zbiut i kemi prerë gjuhën të mos flasë. Kështu shprehte Enver Hoxha në mbledhjen e biros politik. Ishte ministri brendshëm, por bë tradhtari Filliqiu. Mehmeti dhe Kadriu kishin bërë plan për të mbrarë. Ishin plehra të poshtër, prandaj si këtë rrugë. Ja pse nuk duhet publikuar asgjë për gjykimin e Hasbiu. Ndryshe nga procesi tjetër ai kundër fikjeve të shehut, për të cilin opinioni ishte vendieni, sa nëpërmjet të ftuarve në sallën e gjykimit, aq edhe nga videoja me dëshmitë e saj të regjistruara në hetuesi, ku pohonte, zdihet në çfarë rrethanat. Veprimtarinë vetë agjenturore kundër regjimit dhe kreut të tij. Procesi ndaj Hasbiu dhe titullarëve të sigurimit ishte mbajtur larg vëmendjes njerëzve, në kushtet e një terri të jashtëzakonshëm informativ. Tani më që vendimet ishin marrë dhe bukshkalet kishin shkuar në botën tjetër, partia duhet të sqaronte popullit për arsyet e pakontestueshme të vendimeve makabre, të cilat ishin konsumuar ditë natë të tëra, zdihej se si, në sallat e mbyllura të gjykit famkeq. Transmetimi i këtyre të fundit të njerëzve të thjeshtë siç u rezulton të liderëve komunistë në takimin e 5 shtatorit 1983, bete një çështje sa delikate aq dhe e pamundur. E Kurani Saj ish ministri brendshëm që ka ndjekur procesin hapasapi, vënë në vëmendjen e kolegëve faktin se ndryshe nga rasti fikjeve të shehut, i ka pohuar me gojën e saj aktet kriminale armiqësore, të cilat mund publikohen me zë dhe figurë. Kadria Zbiu ka kundërshtuar me forcë çdo akuzë dhe kjo sipas tij e bën të pamundur shfaqjen televizor të procesit kundër tij. Duhet kujdes, këshillon Isaj, se të njerëzit e thjeshtë ka jo vetëm paqartësi, por edhe opinione më negative. Vetëm 3 ditë pasi arrestuam Kadriun, shtonish ministri brendshëm, fliti aty këtu se i kanë prerë gjuhën, prandaj nuk flet. Hetuesia i ka hequr dhëmbët për të mos kafshuar gjuhën. E vëmendshëm ndaj argumentit i saj ti shkreu i regjimit për pikje ta çojë më tej atë, duke sjellë një qasje tjetër. Populli kërkon dije, shprehet Hoxha. Çka kanë thënë në gjyq, sidomos për akuzat e fikjeve të ndaj Kadria Zbiut, që u dhanë edhe në televizion nga gjyqi i parë. Nëse ka sekrete ushtarake apo të sigurimit të shtetit le të hiqen, por pjesën tjetër ata do të kërkojnë ta shohin televizor. Duke diskutuar këtë çështje, ata parashikojnë se populli madje do të diskutojë edhe për faktin pse ky gjyq u zhvillua me dyert të mbyllura, kurse i pari ishte i hapur. Në argumentet pro dhe kundër transmetimit televizor të gjyqit famkeq, më në fund kristalizohet ideja se ishte panevojshme të ndahen me opinionin sekretet e procesit Kadria Zbiu dhe krerëve të lartë të sigurimit të shtetit. Po juni kurështar dhe dëgjoni diskutimet e bëra në biron politike. Ramis Alia, tani nuk e kam fjalën për njerëzit të ndershëm dhe besnik të partisë, por duhet parë që mund të thonë edhe ata që kanë lakra në kohë. Mirë gjanëm, do të pyesin këta. E kuptojmë që s'na e dhanë zhvillimin e gjykit, po pse nuk na i dhanë të paktën si fityra të tjerë? Armiqi u gjykuan i gjykin e dytë me dyert mbyllur, si Kadria Zbin, Feqor Shehun e tjerë, që të shikonim një qikë se çfarë do të thoshin. Qoftë edhe një dy fjalë, ka i duam ne dëgjojmë nga goja e tyre, nuk i duam gjitha tjera që kanë pohuar. Në televizor, këta nuk i nxjerrim dot, se Ponzore Aliçenon, Mihalaj Zeqishtin, Gani Kodrën dhe Lambi Peçini, beten vetëm Kadria Zbiu me Feqor Shehun pa dalë. Duhet ndjekur jo vetëm opinioni i shëndosh, që me ndonë njeri u ndershëm, por do pare dhe çështja se çfarë mund të shkaktohet në mendjen e njerëzve të paqartë. E ndërkohë Enver Hoxha shprehet, ata që do të shohin zhvillimin e gjyqit të parë, do të thonë që ne nuk duam gjë tjetër tani, veç se dëgjojmë shtot edhe Kadria Zbiu. Këtë na i thoni ju pa figurë se Kadria Zbiu ka kundërshtuar dhe gjithë këta që flasin kundër tij. Apo jo, e kam fjalën për ata që nuk janë me partinë, se vetëm ata mund të thonë që Kadria Zbiu dhe Feqor Shehu i kanë kundërshtuar këto akuza. Se po që se këta do të kishin pohuar diçka me gojën e tyre, do të ne kishin bërë të njohë. Sa për çështjet me karakter ushtarak, këto mund të duhet të priteshin, por ne supozojmë që këtu nuk ka çështje sigurimi, pavarësisht se këta dy ishin drejtuesit kryesor të sigurimit të shtetit. Në televizion janë dhënë të gjitha ato që janë thënë në gjykin e hapur, të cilat i pohoi Mihalaj Zeqishti. Ky doli, oli dhe ai tjetri që pohoi se Kadria Zbiu është me Jugosllavë. Ja këtë duam dëgjojmë ne, të dimë që thot vetë Kadria Zbiu për këto akuza. Në qoftë se ai akuzohet për faje të tjera të rënda, që kanë të bëjnë me sigurimin e shtetit dhe me ushtrinë, këto letë mos na i thotë. Me i fjalë këta do të kërkojnë që t'u bëhet e ditur që thot Kadria Zbiu. Për këtë ka mundësi të krijohen pikë pyetje në popull. Dërhyn fotoçan.
Ky problem ekziston edhe tani, shoku e nver, se njëri gjyqi u bë me dyert hapura ndërsa tjetri me dyert mbyllura. Sipas Enver Hoxhës, gjyqi i dytë do të themi ka të bëjë me sekrete ushtarake. Kadrija Zbiu akuzohet edhe nga Fikireti, e cila pohon edhe për vete se ka qenë spiune. Lëri me një anë ato që kanë të bëjnë me sekrete ushtarake. Po, që thot për këto gjëra vetë Kadrija Zbiu, duam të dim ne, mund të thonë disa njerëz. Kurse, po të mos japim gjë, as ka gjyqi parë, nuk ka pse për të bërë njeri pyetje. Kurse e Kurani i saj argumenton, ne nuk do t'japim as të parin shoku Enver, mendime ishin këto, puna është që zyrtarisht kemi folur që kemi bërë një gjyqë të hapur. Qofse partia do të kishte mundësi që në këtë gjyqë të hapur, të ftonte për dëgjuar më shumë njerëz, akoma mirë do të ishte. Kurse shfaqja e zhvillimit të këtij gjyqi me televizion është një lloj sikur të përsëritnim edhe një herë gjyqin, punë kjo që ka marrë fund. Për sa i përket gjyqit të mbyllur këtij të Kadrija Zbiu të disa të tjerëve si ai, mund të them se akoma 3 ditë pasi pat më arrestuar këtë, në popull flitej gjoja i kanë prerë gjuhën, prandaj nuk flet. Qetësia i ka hequr dhëmbët për të mos kafshuar gjuhën e tij. Dua të them me këto që armi gjithnjë flasin e do të flasin. Këmbgulja Enver Hoxhës vazhdon. Ai thotë se në rast se ne do të japim në televizion zhvillimin e gjyqit të parë, atëherë njerëzit patjetër kanë për të pyetur. Përse nuk na japin një çik edhe figurat e këtyre të tjerëve? Të mos kujtojmë se nuk ka diskutime në popull. Diskutime ka edhe pro edhe kundër. Ka njerëz që mund të mos flasin kundër haptazit. Ka nga ata që i mbajnë brenda mendimet që kanë duke thënë, mirë, mirë, po ndodh diçka. Por diçka duhet t'i jepej edhe për tjerët, meqense na dhanë televizor pjesë nga gjyqi i parë. Praktika gjyqësore është e tillë kudo, që disa gjyqe bën të hapura, disa tjera bën me dyert mbyllura. Neve na vurin dieni i partia vitin e kaluar për veprimtarinë e këtyre armiqve. Shumë njerëz asistuan më vonë gjyqin e hapur, kurse në këtë dyqin me dyert mbyllura nuk u lejua njerëj të vente. Këto diskutime do t'i bëjnë njerëzit, prandaj duhet mos lëm shkas që të flasin. Se nuk dham gjë në televizor edhe nga gjyqi Bekir Balluku dhe Abdyl Klezi? Mos vallë nuk kishim filmime atëherë? Kishim, po nuk vepruam kështu. Se këto gjyqe u bën me dyert mbyllura. Me gjitha të popullit atëherë i dham shpegime dhe ai dënoj armi. Edhe tashti, kështu do të veprojmë. Prandaj të mos kryen situata vetëm për arsyet e disa njerëz do të thonë. Pse nuk na dhanë gjë edhe për procesin e dytë? Ja pra, ky ishte gjyqi fasadi Kadrija Zbiu, të cilin e ka sjell autori Afrim Imaj në publikimin e panorama.com.kaj. Me i fjalë, dënoheshin ata që Enver Hoxha i konsideron të kundrështar. Faleminderit.